O besser, më breqishtë. Florida, falender për lule. Buna, faleminderit. Po më bëmë dhomin. Ta pusa dhomin me të kalu. O, ikë mëre, besir, lëmë rahat. O, që, o, besir, hajtaj të mejti. Besir. Muqe të u të halëzaj të ashtë në ti. Mo bre, o, besir, unë kalen pa me pusë. Fajmë dhe që më tina të që shumë hinë në zemë me këtë pulje. Bora dënë. Fajmë dhe që më. Besir, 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 oh, që jë shumë të ashtë sërjas, Mi a bo në njerë? Mi a ma bo kjo mu në që njerë? Ha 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 ha, i u Movie, që shtu e kanë qikat? Do me ngucë, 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 zisa herë? Me ngucë i herë djoli, ose burri. Qaka. Shakira, Shakira. Se 20 minuta në bërdhok jam. Hai, Malsore. Hai. E ka dhe dhe Lakoni me nejta shumë për lëkë si fëllë Oh. Qa bo, Shakir? Sam. A më nëshme këtu? Hajt këna pak. Me vëse unë jam e qëtu dhe shokë qëtu. Të fletrus, mi ikë mu. Kështë të ka marrë qefin? Unë në qef jam Takira, gjithë. Takira. A dhe me kënu? Me ju.